Gjatë muajve korrik dhe gusht, 10 mijë shqiptar me banim dhe punë në vendet e Evropës Perëndimore kaluan pushimet pranë familjeve të tyre në vendin tonë, Kosovë dhe Maqedoni. Prej disa ditësh ka nisur rikthimi masiv i tyre me tragjede drejt Barit dhe Ankonës. Gjatë 3 ditëve të fundit, nga dursi drejt portit të Barit dhe Ankonës janë nisur me tragjede 27400 udhëtar me afro 6030 autovetura. Sipas burimeve të autoritetit portual, në 3 ditë janë përpunuar në kthim 17 tragjede me 27399 udhëtar dhe 6027 autovetura drejt porteve italiane të Adriatikut. Kjo është edhe java e parë me një numër shumë të madh udhëtarësh dhe automjetësh që preferojnë lundrimin me tragjete nga dursi drejt Barit dhe Ankonës. Me të njëjta tragjete janë transportuar edhe 175 kamion dhe trail me mallra made in Albania drejt porteve të Italisë. Koha e përpunimit të udhëtarëve dhe automjeteve në Durrës ka qenë mjaft e shkurtër fal bashkëpunimit të institucioneve në hapësirën portuale. Nga të dhënat mësohet se në 3 ditët e fundit në Durrës kanë rritur një numër shumë i kufizuar udhëtarësh, vetëm 3256 me 687 autovetura. Drejt Durrësit në 72 orë kanë lundruar 15 tragjede, të cilat më pas janë shfrytzuar për udhëtimin e kthimit nga mijëra udhëtarë të tjerë.